Tensionet mes Izraelit dhe Iranit janë rritur pas një sulmi ndaj një anije në pronësi të Izraelit dhe akmarjes së Izraelit ndaj objektivave iraniane në Siri. Udhëheqësit ushtarak të Izraelit paralajmërojnë se ata do të veprojnë kundër të gjitha kërcënimeve të terrorizmit dhe zhvillimit të armëve bërthamore. Përshkallëzimi vjen ndërsa Shtetet e Bashkuara dhe evropianët punojnë për të rifilluar negociatat me Iranin për një marrëveshje bërthamore. Izraeli kundërshtoi me forcë marrëveshjen bërthamore të vitit 2015 dhe përshëndeti ish-presidentin Trump për të rrëfyer nga marrëveshja. Sanksionet që rivendosi ish-presidenti Trump kanë dëmtuar ekonominë e Iranit, por jo programin e tij bërthamor. Irani ka vazhduar të pasurojë uranium, shumë më tepër se sa ishte lejuar sipas marrëveshjes bërthamore, thotë Izraeli, si dhe u ka vendosur kufizimi inspektorëve të Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Bërthamore. From the Israeli point of view, it's very clear. It's a very bad agreement. Nga pikpamja izraelite është shumë e qartë, është një marrëveshje shumë e keqe që u lejoi iranianëve të vazhdojnë me sistemin e tyre të pasurimit. Tani ata kanë centrifuga shumë më të mira se sa kishin përpara marrëveshjes. Perëndimi i diellit është shumë pranë. Mendoj se në vitin 2025 ata fillojnë të kthehen në normalitet dhe për 7 vjet do të kenë të gjithë legitimitetin për të vazhduar me projektin bërthamor. Thot Jakov Amiror nga Instituti Hebre për Sigurinë Kombëtare të Amerikës. Por disa zyrtarë të ushtrisë dhe zbulimit izraelit kanë shprehur mbështetjen për një kthim të Shtetet Bashkuara në marrëveshjen bërthamore të Iranit, në kundërshtim me politikën e qeverisë izraelite. I don't think we can trust Iran, but that's why there is a deal and there are. Unë nuk mendoj se mund t'i besojmë Iranit, por kjo është arsyeja pse ka një marrëveshje dhe ka vëzhgues të OKB-s. Dhe unë u besoj aftësive të zbulimit të Shteteve të Bashkuara dhe të Izraelit për të parë nëse iranianët do ta zbatojnë marrëveshjen. Thot deputeti Omer Barlev. Disa analistë ushtarak izraelit thonë se përpjekja e Iranit për armë bërthamore është pjesë e politikës së tij më të gjerë të jashtme. Iran is basically using huge mega strategies. Irani në thelb po përdor një mega strategji për të bërë një superfuqi rajonale, mbase një superfuqi globale, së pari duke zhvilluar aftësitë bërthamore dhe së dyti hegemoninë në lindjen e mesme përmes mbështetjes së grupeve terroriste dhe të gjitha aktiviteteve të tyre në Irak, Siri, Liban dhe Yemen. Thot Amos Yadlin nga Instituti për Studimet Sigurisë Kombëtare. Libanon and Yemen. Ndërsa tensionet rajonale rriten, Shtetet e Bashkuara sulmuan gjithashtu objektivat e mbështetur nga Irani në Siri, përdorimi i parë i forcës ushtarake nga presidenti Biden.